është fut. Mos haro që ajo kishte një natën shumë madh me këtë. Që ditën e parë. Pjesën e ditën e parë se Bavanti. Ku ke qenë ditën e parë? Që pata debat 3 orë pas prime. Ke qenë gjumë. Po fort me dinaga është edhe. Dinaga gjë zgjuar mund të. Ke zgjuar. Po fort dinaga është zgjuar. Ai është kap me mua çu ditën e parë. Po dinaga jam okay. Po nuk është kap me mua sepse është gjeloze. Po çega fort dimin. Po sa rrit atë që ka dash, qoftë. Unë mendoj që meritoni ju afrua asaj për efekte misi e loje dhe aty mua betë mua betu e hangri po jo sa ajo u fut e para u mendoj që meritoni për efekt loje për efekt loje u afru u mendoj që meritoni e pëlqen më tepër tashi nuk e diun tashi masa e pëlqen ai po në fillim e flasim ai ishte me ty dhe në fillim meritoni u afrua për efekt loje se unë kam kuptuar po mirë kesh me manipulimin u futur efekt loje a dhe pastaj e hangri ndoshta rrugës ose se kontrolloj dot, i doli jashtë kontroll. Pa ti mendoj që e së shfut mes, pra. Kush? Ajo jo, meritoni për efekt loje, dhe unë i kam parë me shumë, e kam vëzhguar me shumë imë si gjëra, është fut për të kriju shoqërit e veta, dhe duke për mua betet e vogla për efekt loje, mund të aket ngrë rrugës. Meritoni, ose i ka pëlqyer mua Beti, a çaj ka prerëtuar tjetër. Po, kjo ka qenë rikja fillimisht, më meriton nuk të se mohoj. Ajo meritoni ka qenë ai që u gacmu për efekt loje dhe si duket aty te loja është pas ka hongër. Po ne te për efekt loje se e ka rikja e bën apo sa fal se unë çudit në parë kam qenë kështu për efekt loje ka pas e bën. Da aty e ka hongër. Pastaj a bën loj vazhdojnë bën loj ata dhe ka hongër tash më shumë Ilnisa se sa meritoni, këtë nuk e di. Po. Këtu tash ka një pikë pyetje. Sa ajo bëhet xheloze tash për atë, nuk duron dot. Bëhet nervoz. Edhe los, po edhe që e ka ngrën pak e ka ngrën. Po do të bëhet xheloze. Ajo los tash edhe me këtë los, po që ka ngrën çik e ka ngrën. Po do të bëhet xheloze. Duhet treshja për këtë pra. Kuptoj. Po çfarë? Por e los. Me anë të finalit. Po që e ka ngrën e ka ngrën çik. Po sa den prana. Duke bëtë që e zim për të... Gazi, që e ka grën një qik e ka grën ajo. Jo, jo, ajo është... Po ta the mund të shë përë. Ta një, o është më lanja që të gjuar, në një këtë këtë. Po e ka grën se shofën që bëhet gjeloza ajo, po hështë të shë. Po me te ka personali. Po pra, pse ka personali? Ku ka zgjuar si në këto punë o gazi, e ka hongër ajo, i kojnë. Ajo e ka personali në të vetëm për biletën. E mbaj me nuna jash pjesë me rike, me imrin, që u ka me imrin, e u ka me mua për femirin time, që më thanë, qa kusht është i rriti? Kjo nuk ekziston të fare, fare me nuk ekziston të. Pastaj ti u afrove me Romeo, edhe Romeo pastaj se si shka u rrugës u stëmua. Nuk ka lidhje, afërt jam Romeo. Nuk ka lidhje konflikti jo. Së zbën gjelozë kjo. Rija s'ka pas asë një ndikë. Se pëse është sigur të në vete. Po, e ka marrë, po ajo së është sigur, në është ashtë bërë më gjelozë, ka karakter më gjelozë. Pa, pëse zbën gjelozë kjo gocë. Po, masë dhe bëhet, po se të regonë. Se pëse sigur të e di. Jo, jo, masë dhe bëhet, po se të regonë. Se kondo me është se Ilnisa ka me këtë... Po që ditën e parë, pra, që më preku... Që nga sy i nisëm e se ka me këtë lojë personale... Shiko, varë dhe nga karakteri... Po që ditën e parë, ma jo... E, mirë, mirë... Që ditën e parë, që orët e para... Që më qeshin fëtyrë dhe pasë e më tha më falë... Tani është arsia më e fort, pra... Janë bënë qita bashkë... Tani është bërë të renovel në i farë forme... Po së është të renovel, problem... Meritoni s'ka lidhje farë, problemi është mas meje dhe saj... Ta që ti nga ana jote e ka cmono një erorike? Kort, bëjmë i provë. Dhe unë e më dakur me këtë provën. Bëjmë i provë mos i tako farë ti, i javë. Po se bërë rikja do të atë gjë. Bërë, do se nuk ka shanse. Teknikisht më... Se ta bërë rikja, po të rikjet farë rikja, që kuptim kam. Edhe a bërë të rikjet në vila? Nuk e dita shë. Po s'kryo i tjetër. Nuk jetë në të më pa. Jo kjo, jo. Do kryo e i tjetër. Të qëndro. Ti rike, ke ndjesi për meritonin. Unë e du shumë forë. E ke shok. Po po mi shok e kam shok. Se ta kisha gjë tjetër unë. Së ta leja. Ta kisha gjë tjetër unë s'kishe shansë të t'u afronte as një meter larkë. Shok o zemrë dhe mbojët qefi nësa i është i lumëtur, bëjt që ndepi jetë në vetë. Telenovela nuk rri pa ty. Jo, aji nuk rrë. Jo, nuk rrë, ma nuk rrë. O, të bënë që adetja kam thënë, të betohem në zotja kam thënë, nëse ti e i lumë tërë, unë jam e lumë tërë për ty. Ska lidhe kjo, më rrë. Ma jo bëhet qeloze, marë.
publikisht telenovela strip aty ka. Ajo më vua në, nuk ka guxim as kur po para meje. Po e di, ajo është femër e televizuar dore, është kard asnjëherë përballë, më thon kshu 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 kshu. Pse nuk është bërë çështje lidhja e Bardhit me Sarën. Sepse s'ka telenovel më. Gjithmonë një tret don. Si jam një tret në zemër. Po si një tret, po ashtu duhet. Po nga lart, nga jashtë. Pa thashë di ashtu. Nga jashtë edhe nga mrenë edhe ne që mendojmë që Olsi s'dil të kur. Nëse shifti nga mrenë. O zemër, unë ta kam thënë disa herë që ashtu duken, unë jam dakord që ti se ti ke theksuar që kam shumë meritoni. O zemër, meritoni një personin e ka shok njëri që unë kam në zemër. O zemër, mos më shpjegoj se e di. Po dakord, të e ti. Tani, po dhe në filmat spanjol, kështu funksionojnë që? Se filmat spanjol, jo, meritoni ka një karakter që kur i afrohet një femre duket sikur e flerton, nuk i duket sikur, edhe mua shoqem ka, po kur afrohet do putja lëllëva, duket sikur të përfshin gjë, po nuk është ashtu. Krijojmë Sarën konflikt që prapë ti ishte në... Po pra, po pra, po flasë për telenovelën të rrëshë. Po pra, është ndryshe këtu. Lejmë, me vërtesh nuk i vejmë rejë shumë gjona. Që unë e vejë rejë këtë gjotë të ne. Qa bërë? Po, pit pak ose më. Kemi mentalitet ndryshe unë. Ndryshe, që si mendojmë gjë. Vërtet duket se si mendon gjona ta gjatë fare. Si ta ndjen, pra nuk ka si. Unë si ndjej bëj. Të që analizë bëjnë të tjerë, të hadhëm të kështu. Po të ashtë të analiza si e... Këtu ne për këtu analiza e me që dojnë. Nëse unë mendoj që edhe qikë të gjë dhe e përdoni për mirë jo. Sikur nuk e kupton situatë, dhe përdoni qikë për mirë, e kupton? Jo, unë, jo. Në sesin e mirë. O, Fation, o, Fation, ja të betojmë nëzët nëse unë do bëj kotë si naive, ose do bëj një gjë që të mua më prek, edhe unë mos të reagoj, të bëj anë se kuptova, s'ka shanse. I që të nxerë mumi. Unë të thë edhe unë të dhe mjërë pronë. Në grej zërën do mdali rrylli. Nuk po shlasë për këtë gjë. Një edhe njerë, o e... Ti nuk e kërkon. Do të qatë edhe vetë planetit me qenë. Shogje, okej, e dashur, okej. Po në qësë është shogjen duke fut në krevat të dashurit, nuk është normal. Se më fut në krevatun? Jo, se i fut krevat. Jo, jo, nuk është normal. Po shumë normal. Krevat ka të shumë të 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 mask. Krevat. I vuna një mask, ku bëmë falë. Erdi për të kokë më dhisa me ju dy për komunizmin. Ke qenë dëshmitar në ju. Maska nuk ka problem. Po, atë po, mërë po, ore, konfliktin të në atë nuk e vetë në shqipa që përfarë. Po, mërë po, atë po, mërë po, me shoqen e vetë, që ka që jashtë, ka që jashtë që... Me ndonë se eksiston shoqen e mitis një masku. Dhe ata që e shoqen ka drejt me e menduat, gjo. Unë ke beson të shoqëria mitis një masku dhe një femra. Po, unë ka më shumë shoqëri masku se sa femra jashtë. Unë se besoj më shoqëri mitis masku dhe një femra. Shoqë, unë jam plot në shokë, shoqë i kam një rrët shumë të vogë. Po ti o si besoj shoqërisë me disi mashkull. Jo, unë i besoj nga ana ime. Nga ana jote, unë si besoj shoqërisë. Jo, unë nga ana ime i kam shok. Që është e di? O, zemër, unë kam shok. Shok, për shumë që janë të martuar. Nuk e kam shok atë, po kam shok atë. Edhe shkojmë shumë mirë, vim drejka darë. Duhet ketë një kimi aty. Prapë se prapë, me gjithë se ju e dani distancë shumë shumë njëri tje. Jo, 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 nuk shkoj gjeri në fazën e lidhjeve me asë tjetëri. Ama e pranoj që ka një kimi aty. Më të besoj se po të shok, të kam këtu, po ata e duke shok i shok. Në zëmra, në unë të kam thënë unë të besoj plot kësisht ty. Nuk e shok i shok a jash më e gjerë. Nuk e shok i shok a jash më e gjerë. E kupton që apo të themë, në sensin e mirë se që ti ke parë si... Konflikti im me... Nuk ka lidhje me atë. Atë ka lidhje shumë fillim. Po pse e shpjegon këtë gjë më? Po se ngjan se ku un tani e kam konfliktin me atë. Po jo, më nuk ngjan ashtu. Se ti me atë ka jo. Ti je pa sigurt që je thu 400 herë njëtin mohabet. Ne dim po se pse po si duket. Mendoj edhe një herë dim neve që ka filluar përpara, e dim ne që marrdhënia me tjetrin ka filluar përpara. I dim gjitha këto. Por jashtë e shohin si telenovel pikë. Për sa kohë, për sa kohë, për sa kohë ajo komentohet. Për sa kohë ajo komentohet, gjëja që ti nuk vlen. Kaq. Komentohet si. Kjo është e vërtetë asa. Moj pavarësisht kush është e vërtetë. Ti duhet të sqarosh pozicionin tënd. Ajo ka sqaruar. Po ti ke sqaruar, po duhet ta modifikosh. A nuk po ikën me idenë mos të vazhdoj, me sa po mendoj. Jo, edhe asa i pëlqen kjo loja. Sigurisht që i pëlqen. Masë i pëlqen, me që më pëlqen që të më pëlqen e ofendime. Jo, jo, nuk po flakë. Jo, po jo, po ofendime. Të pëlqen që të kuptosh në me ofendime se saj. Sensin se si ku do vi mardhënja e tyre, qa do bëhet, qa e fortë. Unë e njo vetën shumë mirë, jam dhe shumë e sigurët për vetën.
Ti mendon që ata të dy do ndahen? Jo, më ata e pëlqejnë njëri tjetrin. E pëlqejnë. Jo, e besoj këtë gjë. E besoj. Kan thënë që ata pëlqejnë. E pëlqejnë. Po, nuk e vjen në dyshim këtë gjë. Unë them që se vjen dyshim fare, po mbien për djallë. Çfarë ke më? Ideja është këtu, ne duk që ti ke pasur fëmijë, po tani është teksuar më shumë, është vjen shumë natyral se këtë gjë, përse i përket këtë gjë. Dhe ty deri diku në sensin e mirë të gjithë ty të pëlqen. Po nuk është poltre, moj zama, s'është bërë poltre, unë të roqa direkt. Ose s'po dojmë me kuptu ose ke qenë. Bardhin atë nuk ka poltre, me ka një poltre, moj zama. Se qdit, Bardhin me kë. Bardhin me Sara nuk ka njëri asë shok të ngusë, asë shokje bardhin ka bërë. Italiano tonë, po s'ka tre, nuk ka dy. Kjo është ideja. A e diskutuar me një ka direkt, nuk ka diskutuar me një ka direkt. Se ka renovet, pavarësisht se ti e ke theksuar. Se ka dar Ilnisa, mendon se është, mendon se kjo ka diçka ose ai ka afeksion. Po ja kena shpjeguar. Po se kjo se kupton me ato, po se ja do ti do të them jetën time private ajo në bëhet renovela. Bishës? Jo. Unë të thash, bëj e provë, mos bëjt një desjede për një javë dhe shqip se zdel mo. Po mas ishtë do të të rriqet ajo nga shoqëria atë da. Jo, jo. Më thot se i bje të rriqu, për shdo fjallë që të gjove në rrë. Jo, ma ja këtruaj, nuk vëdo të tak të ndrosh. Bëj prof te që të vërtetosh, a është marë si e tila po jo? Pa, e disë shumë mira e jeshë marë. Sepse përsa po komentohet që... Po e shpe tha Ledioni, e tha hapur, telenovela. A e tha Ledioni, telenovela, Allah. Ka e që cigare. Ata kanë qujë telenovela, ata e ndjekin për këtë, ja i shkoj kjo, thot. Ja u me këte, po, do të gjej kjo me këte. Kjo është, që është i vetë jashtë? A u? Se ti, po du shi të kuptosh, e bëk në që të mund. Po të shio e kjo se bëm. Po, i kur asë të shion dhe i dikë, në shumë sigur që shion. Jo, unë e kare vjene. Po i qikë shion dhe se shfa zot jetë. O, ju jeni në mëndin tim, apo si është puna? Bëj qatë të duash, Rike. Jeni në mëndin tim, apo si është puna? Bëj qatë të duash. Bëj qatë të duash. Bëj qatë të duash. Unë mendoj që për shion, kaq. O, zemra i, apo nuk ka në gjithë kegje, moj. Shqip, shqit kuqin, se e bëj gjithë kuq. Hejdi, e kanë puth me t'kuq. Ma ka bërë zemra i, me. Jo, është në gjyrë Hejdi, ajo. Jo, se shumë e. E ka puth Hejdi, po. Mu më duket më shumë si e merit. Ka brom ka qënë imja, e ka lauri, ke qënë brom, e ka lauri.